Preministri i Greqis, Kyriakos Mitsotakis, prezentoj tre politika ekonomike që synojnë të rindë në punësit civil dhe pronarët që sigurojnë shtëpite tyre kunder fatkejsive natyrore. Mitsotakis premtoj se du të zbatojt e ashtë quajtura Youth Pass për të gjitha ta që mbushin 18 vjeç. Kjo do të ishte një subvencion vjetor për 150 euro për individ për 2 vjet duke mbuluar shpenzimet për transport e aktivitete kulturore dhe udhëtime. Pa u theluar në detaje, Mitsotakis tha se kjo do të kushtoj rreth 30 milion e euro në vit. Kreministri njoftoj gjithashtu një zbritja për 10% në taksën e pronës për pronarët e shtëpive që sigurojnë shtëpit e tyre kunder fatkejsive natyrore gjatë gjithë vitit. Kjo do të kushtoj 20 milion e euro. Mitsotaqi është tha gjithashtu se do të sigurohej që në punë si civil veçanërisht ata me pagë më të ulët, por edhe menaxherët e rangut të mesëm dhe të lartë në pozitat e përgjegjësisë të marrin paga më të mira. Ai gjithashtu do të rrisë shtesat për fëmijët duke filluar nga 1 janari 2024. Kreu i ekzekutivit vlerësoj se kostoja vjetore e kombinuar e këtyre masave është 500 milion euro. Mitsotashis tha se pagat si në sektorin publik ashtu edhe në ato privat do të rrite shindjeshëm në mandatin e ti të dytë 4 vjeqarë nëse a i fiton edhe një tjetër. A i premtoj se qeveria e ti mund të rrisë pagën mesatare mujore brenda 4 viteve të arshme me rreth 25% në 1500 euro. Ndërsa paga minimale do të shkoj afer në 150 euro, duke shtuar se rritja e pagës minimale në mandatin e ti të parë të i kaloi angazhimet e ti para zjedheve të fundit në 2019. Paga mujore bruto para tatimit në bitë ardhurat dhe kontributet e sigurimeve shësherore u rritë më një prill nga 713 euro në 780 euro. Ishte 650 euro kur qeveria e Mitsotakis mori dhe në vitin 2019. Partia kryesore Opozitës Siriza sulmoi Micutaqis për deklaratat e tij duke akuzuar atë se po përpiqej të blinte votën e 18 vjeçarve me 150 euro secili dhe se po vepron si menaxher i kompanive të sigurimit duke ofruar zbritje në tatimit në pron për ata që i japin votën e tyre. Siriza u ka premtuar maturantëve, të cilët do të u nënshtrohen provimeve pranuese kombëtare në universitete në qershor dhe që të gjithë kanë të drejtë vote, se do t'u lehtësojë hyrje në universitet duke hequr notën minimale të kërkuar.